Gjysmuar. Po të flas për këtë vit, janë të freskëta. Në Shkodër për 2 muaj ndodhën 6 vrasje dhe 2 persona të zhdukur. Ishin ngjarje të cilat të rënditën qytetin atje, pati një reagim publik në qytet, pati një reagim të policisë, po nuk është zbuluar sot asnjë, shkapur një grup më atje goxhaj një orë, ishin një operacion ndërkombëtar, morët për gëzimet nga të gjithë, edhe nga media, por sot familjet e atyre 6 të vrarëve dhe 2 të plagosur dhe 2 të zhdukurve atje janë pa autor. Në Vlorë janë 16 të tillë. Pra, kur ne kërkojmë të luftë cilësore kundër krimit, të lutem tani se ti je specialist, unë jam specialist i kësaj fushe. Po të flasë për politika, po të flasë për gjarje konkrete. E të lutem, është e vërtet që sot ne kemi zbulueshmërinë më të lartë të krimeve në vëndin tonë historikisht, apo së shë vërtet? Kini patur vitin e galuar numrin më të ullët të krimeve. Ore, është e vërtet. Është tjetë që zbulueshmërinë, jo, slajt një të mendim. është e vërtet që kemi numrin më të lartë të zbulueshmërisë, apo së shë? Unë nuk ndaj një të mendim. Si nuk ndanë, për statistikë. Sepse po të themë, gjash vrasje s'ke autorë. Ora, po të flasë për statistikat, është e vërtet për është e vërtet. Tani, nëse ti mendon që ka në bot, jo në Shqipëri, në bot, në New York, në Paris, në Detroit, në Boston, nëse ti mendon që ka një polici sot që ndodhin vrasjet dje dhe gjitha zbulohen sot, atëre, më falë, ma trego, kjo që nga perfekcioni, nuk ka. Ka disa ngjarje që janë simbolike. Zbulimi i ngjarjeve kërkon kohën e vetë. Ka ngjarje që zbulohen në moment, ka ngjarje që kërkojnë edhe 6 muaj, edhe një vit. Kur vritet drejtori bankës, dhe dera e bankës, dhe zbogu, edhe ne nuk e kemi zbuluar, kjo është gjarë e rëmë. Edhe këto mua bete, është bërë Shqipëria, sigur është vëndi bandave. Jo, absolutisht, po s'temi atë që. Ne po mundojmi që të bëjmë distancimin nga ky lloj krimi, kjo natyrë e krimit të organizuar. Cila natyrë? Që të luftosh të lloj natyre të krimit të organizuar, kështë, që bën vrasje të tillë. Kë natyrë? Ta që bën vrasjen para 3 ditësh në Durrës. Të Edison Ariza apo personi që ka pasur. Ta që kanë kokën e njëri tjetrit. Po sigurisht, po ju jeni që ti çoni burg ata, ju ta kokën. Ta han kokën e njëri tjetrit, dhe sa herë ta han kokën e njëri tjetrit që ta dish ti, unë nuk ndjej absolutisht asnjë. Jo, ju jeni që ti çoni burg. Marr frym thell. Kështu që kur të hanë kokën e njëri tjetrit, ta e hëngshin kokën e njëri tjetrit dhe mos u ngopshin duke ngrënë kokën e njëri tjetrit. Por do marrë jetë e zauruar, po. Unë po të flas gjë tjetër këtu. Po të them që ne kemi numrin më të ulët vrasjeve historikisht dhe po shkon në ulje dhe zbulueshmërinë më të lartë historikisht. Tani ka krime që kërkojnë më shumë kohë për të zbuluar, ka krime që zbulohen dhe aty për aty, po kjo nuk do të thotë gjë. Dhe ajo që është kryesorja është që ne po të them e kemi treguar dhe tregojmë çdo ditë e më shumë që nuk shohim as majtas, as djathas, as je këtu ngjitur me mua personalisht, apo je atje ma tan, kush na del përpara, nuk ka asnjë tolerancë. Kaq. Kjo është e thjeshtë. Dhe në fund të këtij mandati do realizojmë atë që un kam thënë, do kemi një polici që do jetë në standardet e mesatarës europiane dhe këtyre të fortëve, çfarë janë këta? Ju po e shikoni çfarë po i ndodh për ditë. Apo se shikoni. Se ishte edhe një paketë nuk do të forte. Po jo, po le të vrasin njëri tjetrin ato të vrasin njëri tjetrin, ta bëjnë ata dhe ta bëjnë edhe janë të lutur ta bëjnë. Unë po them, e shikoni çfarë. Po le të mos u. Po jo, mos e marrim jetë pafajshme. Po le jetë pafajshme, po them kur vrasin njëri tjetrin, unë po them pafajshme. Po, do të duhet goditur ata, mos e vrasin njëri tjetrin. Edhe njëri tjetër po them. Edhe njëri tjetër po them. Zoti Rama, u kap te fjala ime tani, po them. Pak e rënë të vrasin njëri tjetrin, ë? Ashtu. Shteti ka detyrë të çojë burrin. Shqetëson ty. Jo, po një kryeminist s'mund ta thotë. Ore, unë e them këtë që çkem atë. Është pak e rënë sepse. Po le tjetër rënë.